Muzika për fëmijë është në qendër të spektaklit Këngëmoj mbrëmjen e kësaj të martë në Vision Plus. Këngët më të dashura që kanë shoqëruar ndër vite fëmijët e jo vetëm, do të vinë në interpretimin e emrave MNZ të skenës shqiptare. Të ndirit fëmijë është të shoqëron gjatë gjithë jetës. Edhe kur je fëmijë edhe kur nuk je fëmijë. Do të thonë ai fëmija më sikur që na rri brenda të gjithëve, por sigurisht është një natë e veçantë, pasi un kam kënduar që fëmijë dhe shpesh herë them shaka dhe do ta them edhe këtë radhë që audienca ime është nga 2 deri në 102. Pasi ato fëmijët që un për të cilët kam kënduar dikur sot janë rritur dhe un prapë po vazhdoj të këndoj për fëmijët. Mezi kisha pritur, pavarësisht se ftesa në sezonin e parë nuk më kishte munguar. Por mendoj që kam bërë shumë mirë që pranova pikërisht në sezonin e dytë edhe në natën për këngët për fëmijë. Kjo mbrëmje do të kthej pas në kohë dhe kujtime shumë prej artistëve pjesëmarrës. Është një natë që realisht më çoj shumë vite përpara dhe më kujtoj ato oborret e shtëpisë pionierëve diku në Shkodër. Unë do të këndoj një këngë kushtuar nënave shqiptare edhe atë dheut. Shumë gjë e veçantë për mua të rikujtoj edhe një herë emocionet e dikurshme, por jo vetëm në tropik dhe sa do doja një qenush, të dyja nga Xhaxhi Adi, Adi Hila, se unë akoma Xhaxhi i them. Për rreth 2 orë fëmijët, por edhe të rriturit do të kenë mundësi të ndjekin spektaklin Këngëmoj në orën 21 në ekranin e Vision Plus.